Thot ne kur e përmenim pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, themi sallallahu alajhi wasallam. Po kur përmenim Allahu, na duhet themi xheleshanu apo i lartë madhëruar? E bukur, Allahu shpërblet, pyetje e bukur. Allahu na ka obliguar që kur përmenet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të themi sallallahu alajhi wasallam, ndërsa për emrin e tij nuk na ka obliguar, se s'ka nevojë. A kuptoni o vëllezër çfarë mrekullie ka kjo fe apo jo? Ne nuk i lutemi as kujt tjetër përveç kujt? Allahut. Ne madje lutemi për pejgamberin ton, jo ti lutemi atij. Allahu Ekber. A kupton çfarë madhështie ka salavati me ne apo jo? Ne muslimant lutemi për pejgamberin ton, jo ti lutemi atij. Po mirë, ka nevojë pejgamberi se më lut për të? Jo. Është mirësi për ne dhe bekim për ne, sa ai e ka marrë garantinë. Është për ne salavati faktikisht. Kush lutet një herë për pejgamberin alayhis salam, Zoti ja kthen atij 10 fish. Elhamdulillah.